Me vendim gjykate, mëngjesin e kësaj të martë është ushtruar kontroll në banesat e 7 punojësve dhe ish-punojësve të kadastrës së Durrësit. Kontrollet ju nënshtruan edhe banesat e qytetarëve përfitues të pronave: Vlash Braja, Altin Haruni, Agron Bejdolli, Lisander Gjizdari, Aslan Arapaj dhe Berbegeja, si dhe ish-kryeregjistruesi Bedri Luku. Gjatë kontrollit në banesën e Lukut u gjetën 20 fishek luftarak dhe për këtë ai u shoqërua në polici për t'u hetuar më pas në gjendje të lirë. Aksioni u zhvillua pas hetimit të SPAK për falsifikim të tokave në Bregdet. Përmes këtij operacioni SPAK sekuestroi rreth 190.000 metra katror tok në xhirin e Lalzit, në kuadër të hetimeve të nisura një vit më parë për falsifikim të pronave në Hamallaj. SPAK po vijon hetimet për veprat penale të korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumenteve. Ndërkohë një tjetër operacion është kryer në Durrës në drejtorinë e tatimeve, ku policia ka vënë në pranga 4 persona ndërsa priten dhe arrestime të tjera. Mësohet se aksioni në drejtorinë e tatimeve në Durrës lidhet me hetimet e prokurorisë për një skemë mashtrimi me TVSH-n e cila i ka shkaktuar miliona lek humbje buxhetit të shtetit.